Po kushtoj në këto momente tek çështjet sociale, gjatë ditës së sotme do të zhvillohet edhe provimi i tretë i maturës shtetërore, janë rreth 33.000 nxënës apo maturantë në gjithë Shqipërinë që do testojnë gjatë ditës së sotme njohuritë e tyre në matematikë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë në këto momente nga ambientet e gjimnazit Qemal Stafa këtu në qytet kolegen Ledina Jekimi. Ledina, mirëmëngjesit, përshëndes. Pak a shumë si janë procedurat, sa do të zgjas provimi i matematikës, sa janë edhe nga ta që ndoshta kanë ngelur, pra kanë mbetur vitin e kaluar dhe do t'i testojnë këtë vit një urit matematikë. Andi, mirëmëngjes, mbi 33.000 maturantë i nështrohen sot provimit të matematikës, pasi më parë me datë 9 qershor kanë dhënë atë të gjuhës së huaj dhe me 11 qershor gjuhën shqipe dhe letërsinë. Janë rreth 2.000 maturantë që janë ngeles nga vitet e kaluara, ndërsa këtë vit shifra e maturantëve të rinj që futen për herë të parë në provimet e maturës është rreth 31.000. Provimi nis në orën 10:30, po pavarësisht kësaj, në gjimnazin Qemal Stafa, ku unë do dhe më aktualisht, nxënësit kanë vijuar të vinë për para orarit zyrtar që duhet të paraqiten në ambientet e shkollës për të bërë testimin e matematikës. Nga biseda që pata me to, ka qenë frika e këti provimi që ka bërë të vinë me herët dhe të përsërisin të gjitha dijet që ata kanë marë në tre vite të maturës së tyre. Provimi si që theksova nis në orën 10:30 dhe zjat 2:30, pra të gjithë maturantët në të gjithë vendin duhet të kenë përfunduar të gjitha pyetjet e provimit në orën 12:30. Gjithse janë 60 pyetje për të plotësuar dhe për të kaluar, një nxënës duhet të marrë minimumi 25% të pikëve, pra mbi 15 pikë. Pyetjet janë ndërtuar në bazë të një fondi, ndërsa mësuesit që i kanë ngritur pyetjet apo ndërtuar pyetjet janë gujuar në QSHA për disa ditë në mënyrë që të shmanget shpërndarja e kopjes së provimit. Pra, besoj do të thotë që nga ora 10 deri në 12:30 është orari i provimit. Nga dy testimet e kaluara, i gjuhës së huaj edhe i gjuhës shqipe, kanë dalë apo jo rezultatet apo ndoshta do dalin së bashku? Dhe ky është provimi i fundit i maturës shtetërore apo ka edhe ndonjë tjetër, Ledina? Andi, nga dy provimet e kaluara ende nuk kanë dalur përgjigjet e provimit, ndërkohë që ky është provimi i parafundit që maturantët në të gjithë vendit do i nështrojnë, pasi me datë 24 qershor ato kanë edhe provimin e lëndëves me zgjedhje. Për mbarvajtjen e provimit, Andi, janë gjithsej 7.000 mësues administrues që do kontrollojnë nxënësit për mos kopjuar apo për tentativat të tjera, ndërkohë që gjithsej në të gjithë Shqipërinë janë 167 qendra testimi, ku 31 janë vetëm në kryeqytet. Ndërkohë, Andi, për të transportuar materialet e provimit, janë angazhuar Ministria e Arsimit, Ministria e Brendshme dhe Posta Shqiptare. Ndërkohë që masat janë mjaft të rrepta edhe brenda klasave, por edhe pasi maturantët të kenë mbaruar provimin brenda në klasë, maturantët nuk do lejohen me telefon, do kenë një distancë mes njëri tjetrit, nuk do ketë kthime pas majtas apo djathtas, ndërkohë që në qoftë se konstatohen me këto lëvizje, ata do të përjashtohen nga provimi dhe do quhen ngeles. Mirë. Faleminderit, Ledina. Faleminderit.